Me i bërë të ri. Po the kiqë ngush. Bravo. Ajde, ajde. Ajde, të kapa. Pa të faqa sot o sot. Tararara. Më në fund putja! E shoqeve! Ajde, klivis! Ajde! Se qenë bëllën që karate që ishte... Ti, do rrotullo është tapeti 5 herë. Me vrap. Jo, do rrotullo të! Shtrirë, shtrirë do rrotullo është! 5 herë, 1, 2, 3, 4, 5 herë! Bravo, dhe mirë! Bravo, e majtë të gjeninë! Bravo, në që ka manje! Rrotullo! Respekte! Ena, hajde këtu, hajde luj, et! Et luj, et! Et bësh dënima! Po topi! E, edhe Ena, që aty ullu? O, zot! Jo, jo, të kishtë dënim! Dënim! Jo, Roska, Ena! A, po, pajtë Ena! Pajtë se sa për të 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 Pisa së fërshof. Po e da gjusht. E ke ka përre. E ke ka përre. Tu se presëm, tu gëduka. Ise fërre. Ise fërre. Me të ditë. Hajë, që di. Ise bluzën. Ise bluzën. Bluzën më bërë. Ja, stop, bëj palestën. Jo me jo. Qo kishtu? Nga ka përre. Dënim, sa të bërre. A ju... Po jo shuë. Hajde. Dhe... Personit ma të forqe me nesh pustja dorën. Shire ka ke personit? Ja bën El Padrino. Quna po goz? Me karakter. Quna po goz? Se dhe shdu, si dhe me nëm personit ma forqe. Po ke u nazë? Ja, s'ka më nazë. Po që? Dhe po. Sartesh. A gjojeni me, apo?